në këtë atentat. Pra ai ka qenë së bashku me shoferin automjet në momentin që i është bërë atentati, i është pre rruga nga një automjet tjetër, në momentin që shoferi ka dalë, atëherë është qelluar me armëzjari në drejtim të viktimës duke lënë të vdekur në vend. Autorët, sipas informacioneve paraprake, kanë përdorur një mjet tip Benz, të cilin më pas edhe kanë djegur një skem klasike kjo që ndodh në atentatet që ndodhin ndaj personave të ndryshëm. Edhe njerë bëhet fjalë për shtetasin Edmond Koçi, i njohur ndryshe si Edmond Çekiçi, një antar i bandës Lulzim Berishës. Policia edhe më herët e ka konsideruar atë një person me rrezikshmëri të lartë, pasi jo vetëm ka qenë pjesë përbërëse e klanit kriminal në Durrës, por ai rezulton që të ketë qenë edhe i dënuar me 2 vjet burgim. Edhe njërë me gazetaren Enkeleda Harapi për të tjera informacione në lidhje me hetimet dhe punën që po bën policia për të identifikuar dhe kapur autorët e këtij atentati që ka ndodhur përsëris sot rreth orës 8:40 në lagjen 16 të Durrësit. Po Enkeleda, cilat janë trejat e fundit? Po, në fakt, sikur se thatë edhe juve, ngjarja ka ndodhur pikërisht në lagjen numër 16 të qytetit të Durrësit, afër drejtorisë arsimore të këtij qyteti. Mësohet se kundrejt 40 vjeçarit është qelluar me një breshëri automatiku. Në fakt, nga të dhënat e para dyshohet se ka qenë më shumë se 2 autorët që kanë marrë pjesë pikërisht në këtë ngjarje të rëndë, duke qelluar me një breshëri automatiku kundrejt personit i njohur si Edmond Çekiçi dhe duke lënë të vdekur në vend. Nga dëshmitë e para mësohet se autorët nuk kanë qenë të maskuar në momentin që kanë qelluar kundrejt tij, të paktën është ky informacioni që vjen nga vendi i ngjarjes, pikërisht nga dëshmitarët që kanë qenë të pranishëm, pasi vendi dhe ku ka ndodhur është një zonë mjaft të frekuentuar në orën kur dhe ka ndodhur krimi për shkak të ndodhen pranë stadiumit Niko Dovana në qytetin e Durrësit. Edmond Çekiçi njihet si person problematik në qytetin e Durrësit. Ai ka qenë pjesë e bandës së Lut Berishës vite më parë. Në qytet policia në identitetin e tij e ka me emrin Edmond Koçi, por normalisht në qytetin bregdetar ai njihet edhe si Edmond Çekiçi. Në fakt një person i cili ka një të shkuar të rënduar kriminale, gjë që dhe policia e qytetit të Durrësit aktualisht të gjithë krimin e ditë pikërisht me aktivitetin e tij kriminal të mëparshëm, duke dyshuar që edhe vrasja ka të bëjë pikërisht me të shkuarën e tij dhe se gjithçka mund të ndodhur për shkak të hakmarrjes. Megjithatë nuk përjashtohen edhe pistat e ngritur të fundmi për sa i përket aktivitetit të tij, nëse ky i fundit ishte përfshirë në ndonjë aktivitet kryesisht kriminal në drejtim të trafikimit të lëndëve narkotike ose jo. Megjithatë, aktualisht në ngjarje ndodhen ende forca të shumta policie, ndërkohë që kanë mbërritur edhe familjarë të viktimës, të cilët nga momenti që kanë marrë vesh edhe lajmin e rënd për familjarët e Çekiçit janë paraqitur pikërisht në ngjarje dhe po mundohen të marrin më tepër informacion apo të dhëna nga ana e policisë mbi atë se çfarë ka ndodhur. Aktualisht policia thot se po punohet edhe në një vend tjetër, siç është pikërisht terreni ku dhe u gjet atomjeti i djegur si Benz, i cili dyshohet të jetë përdorur nga ana e autorëve në ekzekutimin e Edmond Çekiçit. Dhe në fakt ka tunë Cukt, kështu siç kemi raportuar. Në Cukt, aty ku dhe ndodhet një grup tjetër policor, në fakt atomjeti është djegur thuajse në pjesën më të madhe të tij, nuk dihet nëse do të mundin apo jo të gjejnë prova të mjaftueshme materiale, por gjithsesi nga ana e policisë po punohet edhe në këtë drejtim me qëllim që të bëjë edhe të mundur identifikimin e autorëve. Është një situatë në fakt e tensionuar edhe në vendin e ngjarjes, edhe për shkak të prezencës së miqve apo shokëve, por dhe familjarëve pikërisht të Edmond Çekiçit, sikur se thamë është një emër i njohur dhe deri diku ai ka popularitetin e tij në qytetin e Durrësit, edhe pse nuk njihet si person mjaft pozitiv, por gjithsesi
prezenca e personave aktualisht në ngjarje është shtuar. Mbetet për të parë se çfarë do të arrijë në minutat në vijim policia e Durrësit apo dhe në orët në vijim se si ka ndodhur e gjithë ngjarja por rrethanat, sepse ka ndodhur edhe krimi i rënd, ndërkohë që po shoqërohen edhe disa persona në komisariatin e policisë së Durrësit, me syre edhe persona të cilët dyshohen që mund të kenë ndjeni mbi aktivitetin e 40 vjeçarit apo mund të kenë ndjeni edhe mbi autorët apo porosistit e vrasjes, pasi ende nuk është saktuar nëse persona që e kanë ekzekutuar janë pikërisht persona që e kanë dashur të vdekur apo janë persona që janë paguar nga të tjerë shtetas me qëllim ekzekutimin e tij. Por ajo çka tashmë dihet dhe mbetet e sigurt është se sipas policisë gjithë vrasja ka qenë e mirë organizuar, i është ngritur prit 40 vjeçarit dhe më pas është qelluar nga ana e tyre. Ngeleda thatë që ka një tension, një konflikt në vendin e ngjarjes, midis kujt po ndodh ky konflikt, të afërmve, miqve të tij që sapo kanë mësuar lajmin, kanë shkuar aty dhe policisë që ka rrethuar padyshim vendin e ngjarjes? Jo, në fakt është tension mes miqve të tij dhe familjarëve, personave të cilët deri diku nuk duan as edhe media të raportojnë mbi vdekjen e 40 vjeçarit, edhe për faktin sepse normalisht e shkuara e tij kriminale bën që her pas here të pasyrosh edhe realitetin mbi atë se çfarë ka ndodhur. Por gjithsesi nga ana e policisë është ndërhyrë për largimin e disa personave, ndërsa familjarët aktualisht janë drejtuar morgut të qytetit të Durrësit, aty ku dhe normalisht me kryerjen e procedurave do të marrin edhe informacionet e duhura, por më pas do të veprohet edhe për tërheqje e trupit. Ngeleda tham se Edmond Koçi, njohur ndryshe si Edmond Çekiçi, ka qenë një antar i bandës Lulzim Berishës, kohët e fundit ka qenë një person në vëzhgimin e policisë, një person i cili ishte i përfshirë në biznes. Çfarë dihet për të? Në fakt fitet që në qytetin e Durrësit ushtronte një aktivitetin e tij privat, kryesisht ishte lidhje edhe me disa institucione, por gjithsesi kjo mbetet e pa konfirmuar zyrtarisht ende, por që kishte aktivitetin e tij privat që zhvillonte në qytetin e Durrësit. Të paktën përgjatë kësaj periudhe, kohët e fundit, kujtojmë këtu që para pak kohësh ai u ndalua nga ana e policisë së Durrësit pasi ju gjet në armë në automjetin e tij, madje shkoi edhe në gjykatë, por pastaj i lirë nga ana e gjykatës, pasi me pretendimin se arma rezultoi me leje dhe ky fundit duhet lihej i lirë. Gjithsesi lirimi i tij nga ana e gjykatës në atë kohë ngjalli debat dhe ndodhi në rrethana shumë të paqarta, edhe për faktin se arrestimi i personave që ndalohen me armë normalisht ligji parashikon edhe burg dhe jo lirim në arrestie si ndodhi edhe në rastin e Çekiçit. E qartë, Ngeleda, të falenderoj, do të rilidhemi sërish për çdo informacion tjetër në lidhje me këtë zhvillim që bëhet fjalë pra për një atentat me armëzjarri ndodhur rreth orës 8:40 të mëngjesit të sotëm në lagjen numër 16 të Durrësit, pranë stadiumit, siç e raportoi dhe gazetarja. Kemi të bëjmë me një zonë të frekuentuar me shumë njerëz ku një automjet i ka prerë rrugën makinës me cilën lëvizte viktima. Në momentin që shoferi i tij ka dalë për të pyetur se çfarë ka ndodhur, atëherë është qelluar me armëzjarri. Sipas policisë kemi të bëjmë me disa autorë, me një atentat të mirë menduar. Nga informacionet paraprake, është gjetur një makinë e djegur në Katund Sukth të Durrësit që dyshohet se është përdorur nga personat që kanë marrë pjesë në atentatin ndaj këtij personazhi të botës së krimit në Durrës, i njohur si Edmond Çekiçi apo siç figuron në dokumentacion si Edmond Koçi, një person me të shkuar kriminale i dënuar më parë me 2 vjet për armbajtje pa leje. Natyrisht që policia ka ngritur pika kontrolli në hyrje-dalje të qytetit të Durrësit në drejtim të Kavajës dhe të Tiranës për të bërë të mundur
identifikimin dhe kapjen e autorëve. Këto janë pamje që vinë nga vendi i ngjarjes, ndërsa, siç raportuam më herët, ka pasur dëshmitar që thanë se personat që kanë qelluar në drejtim të Edmond Koçit apo Edmond Çekiçit kanë qenë të pamaskuar. Kjo mund ta bëjë më të lehtë punën e policisë që ka sekustruar ndërkaq edhe pamje të kamerave të sigurisë në zonë, të cilat do të jenë në ndihmë të grupit hetimor i cili po punon tani në drejtimin e prokurorisë. Një grup hetimor i ndarë në dy pjesë, një pjesë ndodhet në vendin e ngjarjes, pra në lagjen 16, aty ku ka ndodhur dhe atentati ndaj Mond Çekiçit, dhe pjesa tjetër në Katund Sukth, aty ku është gjetur një automjet i djegur me targa të vjedhura që dyshohet se është përdorur nga autorët për ekzekutimin e Mond Çekiçit, viktimës së këtij atentati, 40 vjeçarit i njohur në qytetin e Durrësit si një personazh me të shkuar terët dhe një antar i bandës Lulzim Berishës.